Unë desha të trimerja fakt qika të që tha preqi. Që është një ide që nuk e thot vetëm preqi ka fituar qytetari. Se aty lind është qeliza që burojnë gjitha analizat e tjera. Preqi tha mos gabohe mund që t'japim Ramës saj saj takon Ramës dhe mos e ngarkojmë me më shumë që ai asi ka pushtete, asi bëndot e kështu me radhë. Unë jam një nga ta preq që jap Ramës, pra po quaj e ti një personazh, kush janë ata që japin më shumë, unë hy një te ata. Dhe pse e them këtë? E them se aty më ka quar analiza dhe faktet. Të gjitha këto që ti përmënde për Ramën, po janë vërteta. Ka ngritur një regjim korruptuar me ministra e dut, me tjerë e tjerë, shtoj dhe Neri Tanica, jo mediat, jo biznesmenet. Ku është hopi cilësor i Ramës në të keq me, në raport me gjithë para ardhësit e ti? Është se vërtet dhe Sali Berisha ka ngritur një pushtet korruptiv, kur ishte në pushtet. Po, përmëndin Neri Tani mediat. Po, më po, e kishte klanin e bëri, e shtëndroj Berisha në leck për të shirë këpuc të qeveris. Por ama, e mbylli pushtetin me Top Channel dhe me Vision Plus kundër. Pra, dy nga tre mediat e mdhaja e kishte kundër, kur la pushtetin. Po, më po, i pasuroj njerëz, bëri afera si këto të partizanit Saliu. Po e mbani mend kur bënte mitingjet Rama, gjysma e biznesmenve të mëdhej të vendit ishin sponsorizues të Partisë Socialiste. Nuk jam mori pushtetit gjitha. Përmenda vetëm mediat edhe ata që i quajmë oligark. Këtu për të thënë se të gjitha këto pikat e tjera të pushtetit kanë qënë të shpërndara në 30 vjetë. Rama ka shumë të e për mëkate, se i ka mbledhur gjitha rreth vetes dhe ka asfiksuar çdo gjë tjetër për rreth ti. Dhe në këtë kuptim, ka krijuar një regjim ku ai është dirigenti vetëm. Tani për të ardhur te pyetja dytë, këtë drejtësia. Në një sistem, ku unë besoj nga rastet që përmenda, ku është fiksuar dhe është asgjësuar demokracia. Mduke të utopit besosh këtë drejtësia. Nuk mund ketë drejtësit pavarur të ndrejshme, të ndershme dhe të drejtë në një sistem që ti ke dënuar me vdekje demokracin. Prandaj, dhe kjo mduket utopike ose në rastin tuaj, po ka shumë veta pastaj, që nuk besoj se është preqi, por ka shumë veta që këte përdorin si fabulën e fundit për të mbajtur në këmë pushtetit. Pra, që mos thonë këtu është bërë ajo më jamullar, çfarë thonë? Thonë që, ej, prisni, se do jetë dhe Rama viktim, këtu keni akoma një shpres, nuk është instaluar, pra, për të fshehur faktin që jemi në një regjim diktatorial, i japin njerëzve akoma, i mëkojnë me dritën që, ej, drejtësia do bëjë diçka. Okej, tani unë do ta çoj bisedën pak më para. T'lutem preq. Se di që do ripikos, po ti e the paraprakisht. Jo vetëm sekond. Okej. Do ta thuash më një herë, po çfarë do? Ai përmendi me emër. Po, i the paraprakisht. Preqin e kishte. Zem se këta si un nuk e ka, nuk këta që kanë këtë mendim. Pra kanë mendimin që Rama ka ato vetat për ta dhunë mi ngarkuar dhe ca të tjera që i ka drejtësia dhe SBA-ja dhe duan ta t'i fatrojnë Ramës sikur është ai që e ka drejtësinë dhe ai e ka marrëdhënien me SBA-n, që kjo është totalisht jashtë së vërtetës. Po ta zëm ky korrent mendimi pushon për një periudhë nuk artikulohet dhe nuk po flasim. Bie Rama? Më qenë se e mbakemi ne? Jo, nuk bie. Jo, absolutisht që Rama nuk bie, por ama premisa e parë për rënien e Ramës është ndërgjegjësimi që këtu nuk ka më pushtetet ndërmjetme. Tani afera është midis të sunduarve dhe sundimtarit. Tu duhet të thua ta çoa bisedën unë. Kjo është kontradikta themelore e qytetit. Ne jemi duke folur në media. Kjo është ashtu. Ky është kundër. Ky jam një sekond, edhe një sekond. Unë duhet ta çoj bisedën përpara. Tani ti Andi je kryetari i opozitës dhe të kemi ngarkuar detyrën të rrëzosh Ramën. Hajde. Tani të flasim pra.
Se kjo ka rëndësi flasim sepse kemi thënë 100 herë. Jam dakord me atë që thuat ti për Ramën. Është më i keq nga gjithë të tjerët më parshmit. Patjetër. Çfarë po bën opozita tani? Tani çështja që dëron. Ne do dorëzohemi apo ne do analizojmë, do të kuptojmë pushtetin e tij, do të kuptojmë çfarë rrugës është, çfarë mënyra shka që ky pushtet, çfarë do bëja un po të isha kryetar opozitë? Po. Do përfundoja në burg si Navalni. S'do kish asnjë rrugë tjetër, zero. Nuk ka opozit në regjime të këtij lloji, zero. Okay. Në Siberi, në burg. Tani, kam i pyetje tjetër. Ose nëse opozita arrin të nxjerrë 100 me veta në rrugë. Rëzohet Rama? Nxjerr dot. A pra. Atani, pra, po ti nxjerri e rëzon Ramën apo jo? Një pyetje, pyetje. Jo me ty. Nxjerr unë e rëzon Ramën apo jo po nxjerr 100 me veta në rrugë? Pyetje për ty. Po pra, pyetje për ty. Po pra. E rëzon apo jo? E bëre pyetjen. Po, më thuaj, e rëzon apo jo? Do përgjigje. Prit para se vi më nxjerr apo jo. A e rëzon apo jo me 100 me veta në rrugë? Nuk e nxjerr dot pra. Po, një minutë pra, një sekondë më sekondë. Tani mund ta marrim me radhë? Jo, po jep dhe kam qartun atë. Atëherë të flasim. Nuk e nxjerr. Çfarë duhet bëj opozita për nxjerrje 100 veta rrugë? Se un dhe ti nuk e kemi provuar, po un këtë debat e kam bërë në studio me këtë Adriatic Lapaj që kam bërë parti 3. Por zotri i thash, ti ngritë njerëzit për çmime. Nuk kish as si Saliut asgjë. Mlodhe 2 ditë para shumë njerëz. E pesit i hëngri pushteti pak nga pak, njëri ka djalin pun, tjetri ka hall me patronazhistin e lajes, tjetri ka kempin për të marrë, tjetri bonusin e fëmijëve. Po mirë më, ishe shumë, aty mora pjesë dhe unë, shumë e bukur ajo protesta për teatrin. I pekta kori fejte kinemaze teatrit shqiptar, si shitën dhe brekte grisura një nga një kerion velia. Pse? Sepse pushtetet, në këtë grad që jemi sot, atomizojnë, përçajnë dhe shkatrojnë çdo lloj lëvizje të ka në dorë. Nuk je në sistem të lirë ku ti pëlqen opozitën dhe del në rrugë se do qefi. Je i frikësuar. Pra ti po thua, shqiptarët kanë frikë se do t'i pushojnë nga puna, prandaj nuk çohen kundër diktaturës. Se do i kërcënojnë. Se po i mos fol në temat përgjithshme. Fol konkretisht më për. Pra një njeri punon në punë, merr 5000 lekë dhe për këto 5000 lekë nuk rrezon Ramën. Po. Jam me ty, nuk rrezon Rama. Po pra. Mbaroj. Pra nëse ti më banalizon dhe më thua mua, shqiptarët trima, që kanë derdhur diktaturën, që çohen për ditë flasim drejtësi. Kan frikë se humbin 5000 lekë rrok për të çuar kundër diktatorit. Mbaroj. Asnjë popull që në ditën që Rama do sillet si Ramizi që ta lëshoi vetat erë. Nuk kam pyetje, kam pyetje teorike prapë për ty dhe ja ku janë dhe na dëgjojnë dhe njerëzit. Nëse ti do kishe një opozitë të ndershme, figura të ndershme, figura të mira, qytetare, perëndimore të Navalni më ndershme. Navalni është i ndershëm. Tani, nëse flasim për Rusin, duhet të kemi kontekstin rus dhe duhet të dim shumë gjëra. Për Rusin. Unë nuk kam aqëri për Rusin. Kur ka ndodhur që Navalni marri 4%, unë di Shqipërinë. Unë po them. Kur ka ndodhur që Navalni marri 47% votave, më lere tani se. Për çfarë? Po s'ka ndodhur pra se ai është tjetër regjim, ai është disident, nuk është opozita. Supozojmë në këto momente se zoti Berisha po bën një manovër. Po thot, unë po dal me njën, po e marrim hipotetike. Dhe do krijoj një elitë të re në Partinë Demokratike. Do gjej 2-3 figura të rëndësishme të reja, të cilat mund të jenë figura çfarë duash ti, dhe thot, unë do mbështes ta njerëz që të krijojnë alternativë të re për Shqipërinë. Këta janë të ndershëm dhe këta figura janë të ndershëm që i thon çdo kujt që ti ke vjedhur ose s'kan vjedhur. Dhe nuk ka njerëz t'i akuzoj për çfarë kanë bërë dhe çfarë nuk kanë bërë. Dhe nëse janë qytetare, ti mendon këta njerëz nuk arrin ti frymëzojnë njerëzit për të çuar? Shi çfarë mentaliteti kemo? Çfarë mentaliteti? Që prap këta duhet t'i pjelli Saliu që është i perdhur. Jo, nuk e kuptove shembull. Shi çfarë them? Nëse kuptove, jo, prit. Shi çfarë them? Jo, nuk e kuptove çfarë thash unë. E kuptova shumë mirë. Po them që nëse ka një grup njerëzish, për te batutës, thash çica mentaliteti që dhe kjo është. Jo, më nuk është mentalitet kjo. Ej, kjo është batutë. Rama, arma kundër Ramës është integriteti, nuk është pushka që mendon ti. Po, Rama rrezot me integritet. Po ku lidhet? Dhe me kurajo, nuk rrezot me bajoneta. Ku lidhet batuta ime me këtë tënde? Po. Lidhet se këta njerëz nuk mund t'i prodhoj e t'i pjelli Saliu. Pra nuk mund t'jen këta luli bis. Këta njerëz, do i kishim gjirin tonë, do i shiftim në për studio, do kishim ngritur zërin, por këta njerëz janë tredhur, se vetë shoqëria civile është tredhur, mediat janë të tredhur, nga do të dalin këta njerëz më, çfarë kështër nëne do i pjelli ta. Ta kthejmë përgjigjen. Nuk lindin ta në diktatura. Ta kthejmë përgjigjen, po të marrë një rast tjetër, me që flotë Britalin.
Partia Demokratike sot ka fuqinë e votuesve të vet dhe ka fuqinë që është forcë politike opozitare dhe ka më shumë mundësi të rezistojë presionit. Dhe ka për detyrë të rezistojë presionit. Në Itali dhe në shumë vende të tjera kur ka kriza të tilla, politikanët e mençur marrin figura teknicienësh, pa njohur fare. Nuk i thon atij ngriti njerëzit. Njerëzit ngrit para partia, por ai është garancia e një mentaliteti të ri qeverisje dhe një mënyrë të re qeverisje dhe është garancia për integritet. Pse në qoftë se politika shqiptare dalin këta korifente politikë shqiptare të opozitës, ne po i ikim komplet. Dhe ne po sillim një Brezili të gjejnë ku të duan, merri dikën Amerikë, dikën Evropë, dikën në Shqipëri ka sa duash njerëz të ndeshëm dhe po thon, ne do bëjmë mbështetje politike, por do bëjmë një qeverisje teknike. Ne ju propozojmë një qeveri teknike, me njerëz të cilët nuk kanë karizmë politike, nuk kanë këto mundësi që kemi ne, këtë po japim ne, ne po sakrifikojmë mbështetjen tonë për të rrëzuar këtë regjim. Ndryshe, se apo flasim për regjim. Ka dy mënyra. O ajo që ti thua shpesh me marr armët dhe këtu si merr njëri armët ose për të dalë me një zgjedhje të re, sepse ç'a ndodh? Mbylla. Po të shikosh opozitën shqiptare që para 2 vjetësh, që para 10 vjetësh, pavarësisht se si ecën politika, pavarësisht se si forcohet autokracia Ramës, ajo nuk ka ndryshuar asnjë centimetër. Një mënyrë ka ajo. Del, shan dhe nuk ndryshon. A mundet dot mos ndryshosh ti kur situata vështirësohet në gazet, në biznes, del një vështirësi e re, del një thanare, ti ndryshon, adaptohesh, përshtatesh, pyetja ime është, ku është adaptimi? Përshtatja, ndryshimi i opozitës është për t'u përshtatur kësaj autokracie. Po pra, jo. Prandaj po them unë që duhet të dalim nga ajo lloj mendësie dhe të krijojmë një tjetër mendësi për të ndryshuar. Do të kemi një mënyrë të re të menduarit. Unë jam 100% dakord me ty për kritikën që ti ke për opozitën aktuale. Jo kritikë, jo për përgjithësi, më përgjithësi, nuk po them kritikë. Dhe me një opozit ideale të ëndrave tona, po? Do psonim prap një thonë. Pa tjetër, po, o shansi më mirë që kemi ne për të duar. Do i mund të qifja me Tom Doshin. Po, pra, po, pra, po. Qifja me Tom Doshin do i mundin dhe këta opozitën ideale. Po, tem diçka tjetër. A është ky shansi më i mirë që ne kemi? A duhet ta provojmë shansin më të mirë? Patjetër. Ata provojnë më të mirë. Pastaj, jo nuk deshi Zoti. Dhe po që se ne do vritemi, apo ata do vriten, është çështje tjetër. Por ama, shansi vetëm që ne kemi sot është kjo gjë, të ndryshojmë ne që të përballosh këtë autokraci. Kjo nuk përballohet me njëjtën metodë, me njëjtën mënyrë. Tani këmbgul, këmbgul, këmbgul.